Por edhe pak momenti dedikojmë kësaj situatë të zjarreve, zotë Kikia, një situatë e përsëritur, sidomos ose flasim për zonën e Shëngjinit. Në fakt, kjo përmbyll shfarosjen e kurorës së gjelbër të gjithë zonës turistike të Shëngjinit, pasi 5 vite më parë u dojgjë e gjithë kodra që është mbi qytetin e Shëngjinit, duke rizikuar edhe tek vendepozitimet e karburanteve që ndodhen pranë lagunës. Ndërsa sot prej 3-4 ditësh të paktën po digjet pjesa që vjen nga rana e hedhur në të gjithat e hundën ku dikur ka qenë edhe porti ushtarak dhe që sot janë duke u ngritur rezorte turistike. Pamjet s'kishin nevojë për shumë koment, thjesht për të mësuar nëse kishte apo jo dëme në njerëz, pasi dëmet në mjedis natyror janë jashtëzakonisht të mëdha. Ajo që mbetet gjithmonë pa përgjigje është se zjarret, sado që stimulohen nga era, nga temperaturat e larta, nuk ndizën dot në mënyrë natyrale, nuk provokohen në mënyrë natyrale. Do të thotë që ka njerëz dhe këtu do të parë arsyet, sepse digjen përgjithsisht në zonat bregdetare digjen ose nga barit për të liruar kullota, pra për të djegur barrat e këqija dhe për të hapur rrugë rigjenerimit natyror të kullotave, po ky nuk është rasti, ose aty ku njerëz që duan apo kanë interesa ndërtimesh, djegin pasi ka një procedurë që zonat pyjore, edhe kur nuk digjen tërësisht, po thjesht përshkohen nga zjarret, hiqen nga fondi pyjor. Dhe më pas ato janë të lira për të shndruar në... Besoj se ju kujtohet precedenti 5 ditë më parë që ju sapo e përmendët, që ishte pothuajse një situatë homologe si kjo dhe kishte edhe njerëz pra autorësi të dyshuara që morën një ndëshkim. Ky problemi është ndëshkimi tash. Mua më rezulton që ata që ishin autorët e asaj masakre të madhe mjedisore në 2005 morën vërtet ndëshkim, që në hapat e para mediat nëse kërkojmë i gjejmë sërish personat u liruan më njëherë nga gjykata në masa detyrim paraqitje, duke konsideruar zjarrin një lloj aksidenti, por ky është një krim barbar. Sepse nuk është thjesht krim mjedisor, ky është krim mjedisor, ky është krim ekonomik, ky është krim njerëzor, janë banesa njerëz, janë pasuri që janë shkatërruar dhe mbi të gjitha janë pasoja që nuk rikuperohen.